Këto pamje janë të kishës së Dukasit në Patos. E ndërtuar rreth viteve 1800, ajo tani më rrezikon shembjen totale. Erozioni ka dëmtuar ambientin rreth saj, madje ka nxirrë në sipërfaqe edhe kocka e kafka njerëzish. Banorët e zonës shprehen të shqetësuar për këtë situatë. Këtu duhet bëj një mur këtu që kalamajt mos vinë të kapin. Ato jeshta duhet të mbuluar. Dalin shpesh? Po, ja, ja ku i ke. Qoftë për ne, qoftë për fëmijët e shkëq. Që dalin kockat aty dhe lozin me to. Ata tregojnë se dikur në kishën e Dukasit kryeshin shërbesat fetare, por tashmë ajo ka mbetur gërmadh. Vatër kulture që është në atë kohë. Asnjëherë, asnjëherë. Unë nuk kam parë, kam këtu 30 vjet. Asnjëherë s'kam parë. Ja shtëpia ime është kjo këtu. Edhe asnjëherë nuk kam parë që të vjen atje të bëjnë. Po në këtë gjendje që është kështu tani, edhe ne kemi ardhur, kemi ku ankohemi, jo ku ankohemi, edhe sikur të vemi. Burime pranë bashkisë së Patosit kanë bërë me dije se do të ngrihet më njëherë një grup pune për të parë situatën në terren, edhe pse kjo është një situatë e njohur nga të gjitha institucionet.